Është rradha e intervistës së ditës ku në fokus kemi zhvillimet politike, përkatësisht zhvillimet brenda bllokut politik shqiptar dhe në studio të ftuar kemi profesorin Murat Aliu. Zotë Aliu, mirë se erdhët në Alsat. Faleminderit për ftesën. Shohim që ka shumë zhvillime 2 javët apo 3 javët e fundit. Zhvillimet e fundit në koalicionin Blen, Zoti Aliu, ndodhin për interesat temi personale e grupore apo për të shërbyer temi interesave të popullit, sepse shpesh i kemi dëgjuar liderët thirren tek populli. Bëjmë për popullin këtë atë. Po, jo, mbase mund të jetë edhe fraza më keq përdorur të 200 vitet të fundit në politikë, jo vetëm tek ne, për arsye se populli fitoi një rëndësi pas revolucionit borgjez francez, po si qoftë kjo është një çështje tjetër. Tani ajo e dyta vështirë që të besohet që gjithë këto, le të themi, këto zëmta, këto kacafytje ndodhin për të mirën e popullit, ndërsa nga ana tjetër ato mund ndodhin për shumë arsye, por nga ajo që ne mund ta shohim, apo nëse i bëjmë situatës një lexim politik dhe nëse ndjekim një vijë logjike politike, na thotë që gjitha këto ndodhin për një luftë për pushtet, le të themi, luftë për dominim politik, gjë që nga një perspektiv mund duket edhe si legjitime për arsye se politika mbi gjitha dhe rend parë është një luftë për pushtet, po sigurisht në shërbim të mirës publike apo të publikes. Pra në emër të popullit, lufta në fakt bëhet për pushtet. Partitë politike gjithë këtë e bëjnë vetëm për pushtet. Megjithatë, a ishte i pritur ky debati që po ndodh në koalicionin Blen? A ka pasur sinjalet më hershme se në këtë koalicion ka përplasje politike? Ku i shihni atë piknisjen e krisës? Personalisht, sigurisht ka pasur sinjale për njerëzit se ne jemi këtu pak, jemi një numër i vogël i qytetarëve dhe nifemi në emitetin dhe i kemi ditë to gjëra, por edhe sikur mos me pas kësi lloj informacion, është një gjë e tillë është pritur. Është pritur për shumë arsye, një koalicion i përbërë nga 4 parti politike, cilat u bashkuan për një qëllim të caktuar, që ishte rrëzimi i Bashkimit Demokratik për integrim nga qeveria, por se vështirë që mund flasim që ishte një koalicion i ndërtuar mbi baza, le të themi, parimore apo ideologjike. Së dyti, natyra e politikës është e tillë që një grupim prej 4 vetash, 4 grupacionesh, pra fërkimet janë disi të natyrshme dhe të kuptueshme, aq më tepër kur bashkimet shpesh ndodhin kur kemi një armik një kundërshtar përbashkët. Në momentin që ti e mund kundërshtarin, fërkimet ndodhin brenda. Pra i bie që është e pamundur funksionimi i një koalicioni me shumë parti, sidomos në planin e koordinimit mes tyre, se thonim, fillim mund edhe të kenë synimin dhe duken të lumtur dhe pastaj tu prishet ajo lumturia, se cili çon interesin e vet. Paktën në perspektivën time, me miqtë e mi kam diskutuar që vjetë një gjë e tillë ka qenë e pritur, është shtoja kësaj që partitë politike tanët këtu kryesisht mbjetesën e shohin përmes klientalizmit, përmes këtyre, le të themi, manovrave politike që janë larg parimeve dhe një diçka të tillë ishte e pritur paktën për mendimin tim, por krymte fillim e fund është një luftë për dominim politik. Dominim politik. Në rrjedhë është mbledhja e Aleancës për Shqiptarët krau i Taravarit, ku duhet merret ai vendimi apo dëgjohet zëri i kryesisë, u tha që në këtë mbledhje janë thuar dhe kryetarët e degës partisë. Pra është një format më i zgjeruar se nëse do të shkoj e vetme apo do të shkoj bashkë me Vlenin në zgjedhjet lokale. Nëse Taravari tha, ai edhe gjatë ditës, edhe disa ditë më parë ka përsëritur se janë 2 opsione. Një, bashkë me Vlenin, i dyti është vetë në zgjedhje. Dhe nëse Taravari zgjedh pikërisht këtë opsionin e dytë, pra dal si ASH në zgjedhjet e tetorit, ai bën shërbim Bashkimit Demokratik për Integrim dhe ky projektim është indikuar nga partia e Zotit Ahmeti, sepse Taravari ka pranuar
se ka kanale komunikimi me zotin Ahmeti? Kështu, realisht nuk e di a do i bëj shërbim dhe nuk e di, sigurisht i kemi dëgjuar to që ka pas kanale, ka pas komunikime, por një diçka është e sigurt, kam përshtypjen që vlenin do të dëmtoj një ike e Taravarit, por kam përshtypjen që në fat gjatë do të dëmtojt edhe vetë zoti Taravari. Base në afat në periudhë afat shkurtër mund të fitoj, mund të hyjë një lloj koalicioni Bashkimi Demokratik për Integrim zgjedhjet lokale, mund të fitoj ndonjë komunë, por në afat gjatë tolloj kthesa është 180 shkallëshe brenda një viti gjysmë, pra kam përshtypjen që një lider politik e konsumojnë dhe e diskreditojnë para opinionit, për arsye se politika rend parë është besim. Është besim që krijohet ndërmjet liderit dhe qytetarëve. Ne tani e dim që nëse nuk gabojmë 2024 vjet, ai që i ka dhënë shpirt jetë Vlenit ka qenë vendimi i Taravarit për të bashkangjitur dhe ka krijuar një inercion. Dhe tani brenda një viti gjysmë shohim përsëri një kthesë të tillë për një periudhë shumë të shkurtër. Për një periudhë shumë të shkurtër dhe kjo e humb besimin, ndër të tjera që humb edhe besimin e qytetarëve tek politika e cila si zaten nuk ka pasur edhe nuk ka një percepcion të mirë në sytë e qytetarëve këto kohëve të fundit. Kjo akoma më shumë po e thellon këtë percepcion negativ ndaj politikës, ndaj politikanëve këto lloj le themi manovra politike. Ditëve të fundit Vleni ka pasur takime të shumta brenda koalicionit, por në njëjtën kohë liderët e Vlenit kanë pasur edhe deklarata të shumta para mediave duke treguar se çfarë ndodh. Prishet, nuk prishet koalicioni. Besoj që ato deklarata liderët që i kanë bërë para mediave i kanë folur edhe sy më sy në takime. A kanë qenë korrekte reagimet e liderëve të tjerë të Vlenit, sikur e kanë lutur Taravarin gjatë gjithë kësaj periudhe, por duke i dhënë afat që lideri i ASH-s i ka quajtur më pas ultimatume, pra i ka kuptuar, i ka cilësuar si ultimatume. Kumitash është një filozof që thotë fjalët nuk kanë njëjtë kuptim për bashkëbiseduesit, mbasi kush si interpreton. Dëgjoj, tash ka përshtypjen që reagimet e liderëve tre partive tjera kanë qenë pak a shumë në nivel dhe kanë qenë korrekte. Tani kjo çështja e lutjes në politika është ndari racionale, është matematikë dhe nuk e di a e kanë lutur, po nga kjo ne mund të kuptojmë që këto kanë nevojë për aleancën për shqiptarët, pra kanë nevojë me e mbajt brenda Vlenit. Brenda Vlenit. Dhe tani ideja është që nuk e Po ajo që ju thatë edhe më parë, sepse me siguri edhe ata janë të vetëdijshëm, atë që thatë ju se nëse largohet, dëmtohet edhe Vleni edhe vetë Taravari. Ju kështu e pasqyruat. Nga jo që duket po, edhe për shumë arsye tjera, për shembull kam përshtypjen unë që me njëherë pas krijimit së qeverisë re, vjet në qershor nëse nuk gaboj, kishte një pritje nga ana e Vlenit për një rënim të themit Bashkimit Demokratik për Integrim më të theksuar. Gjë që kam përshtypjen që nuk ndodhi, Bashkimi Demokratik për Integrim duket që akoma përruan strukturat e tij dhe ikja e zotit Taravarit nga koalicioni Vlen në kupton një lloj bashkëpunimi me Bashkimin Demokratik për Integrim. Tani sigurisht ato deklarata politike ku thotë që ne do shkojmë vetë në zgjedhje. Kjo është pjesë e politikës, ato kanë drejtë. Pastaj thotë që do bashkëpunoj, nëse shkoj vetë do bashkëpunoj me gjitha partitat, diku me BD, diku me LSDM, diku me Vlenin, diku me VMRO. Sigurisht, por ta përmbledhim kështu, kam përshtypjen që është një çështje jo parimore e ASH-s në këtë rast. Mendoj që u desh me u dhanë shans vetë koalicionit Vlen për të zgjidhur këto probleme, jo për arsye politike, por për arsye parimore në kuptimin që Vleni do duhej dhe është e nevojshme të shkrihet në një parti. Për të mirën e interesave të shqiptarëve në rend parë, kuptimin që kjo skemë politike nuk e duron këtë partikularitet apo fragmentarizim të skajshëm. Ne kemi tani për momentin 6-7 parti dhe sikur Vleni të ishte shkrirë në një parti, krijoheshin dy kampe.
që janë dy bloqe politike shqiptare. Një e majt ose një e djathtë, dhe kështu besoj që... Po kur janë më shumë parti, po pastaj lind edhe për të shkri në parti lind ai edhe debati kush do jetë lideri. I partisë. Tani besoj që problemin kryesor vlen këtë periudhë ka pasur, pra ajo që ka penguar shkrirjen në parti, besoj që ka qenë pikërisht kjo, bëj fjalë për 4 parti cilat përafërsisht elektoralisht peshonin njëjtë me lider përafërsisht të nivelit kalibrit të njëjtë dhe kjo ka penguar, besoj që... Kishim dhe deklaratën e Taravarit, i cili tha se 70% e shqiptarëve janë të pakënaqur nga vleni në qeveria. Ka bazë ky konstatim i zotit Taravari dhe pse për një herë del me këtë të dhënë të anketave, ndërsa më herët nuk pajtoi me kritikat ndaj qeverisë, thoshte se po punohet shumë mirë, madje tani thotë se prej 100 kilometra duket se vleni nuk është i sinkronizuar. Pra kemi një ndryshim qëndrimesh për një periudhë shumë të shkurtër kohore. Sigurisht që kemi, gjua e zotit Taravari është gjua e një opozitari, le të themi. Tani zoti Taravari në atë intervistë tha edhe disa vërteta, në kuptimin që ku tha që nuk kemi të sinkronizuar. Sigurisht në një fakti që nërit 4 parti, 4 lider, 4 struktura partijake vështrison komunikimin ndërmjet tyre, por jo vetëm ndërmjet tyre, por edhe në partnerin e koalicionit, por nëse doni edhe me faktorin ndërkombëtar. Nga ana tjetër, kjo çështje anketës, unë nuk kam pa një anketë, nuk e di nga e nxorë, zoti Taravari, se 70% të publikut janë pakënaqur me vlenin në qeveri, por ajo që është evidente këto të paktën 9 muaj apo 1 vjet, është fakti që mbas edhe numrat që i ka Vomoro DPMN e bëjmë këtë që pozita e vlenit disi nuk është në nivelin e pritshmërive cilat pritej para po me njëherë pas krijimit të qeverisë. Kishim deklaratën e përfaqësuesit të ASH-s para nisjes së mbledhjes së sotme, ku tha se nuk ka një nismë konkrete për bashkim me ASH-n e Selës, por nuk e përjashtoi se kjo në të ardhmen mund edhe të hapet si debat. Është një mision i pamundur bashkimi Taravari-Sela, sërish ASH-ja të jetë një parti? Unë sa rrita lexoj gjithë të situatë, ajo nuk është mision i pamundur, po që se kënaqen, le të themi, kërkesat apo sedra e zotit Taravari, e cila është evidente që ai kërkon të jetë lider i këtij koalicioni apo nëse shkrihen i kësaj partije. Nga qëndrimet që i shohim nga 3 partitë e tjera, një gjë e tillë paktën duket është e pamundur paktën deri në zgjedhjet lokale. Shikoni tani nëse dëgjoni zotin Taravari, gjithkohës insiston që në zgjedhjet lokale të shkojnë me lista të veçanta sa i përket shqiptarëve. Pra ai me këtë dëshiron të dëshmoj 3 liderëve tjerë që unë jam më i fortë brenda këtij koalicioni dhe rrjedhimisht mua po më takon edhe pjesa më e madhe. Pjesa edhe po kulaçi në pushtet, por edhe le të themi eventualisht nëse shkrihen posti i liderit. Kështu që gjithë kjo situatë mendoj që duhet lexohet përmes një lufte për dominim dhe pushtet. Dhe pritni që të ketë një vendim përfundimtar, sepse nga kjo parti thonë që sonte spritet vendimi, po cili pritni të jetë epilogu, do vazhdojë Taravari të jetë vlen, apo nuk do të jetë vlen? Sinqerisht nuk dua të periodikoj dhe të paragjykoj, por nga ajo që kemi dëgjuar, duket që do ketë një ndarje ndërmjet këtyre 2 subjekteve. Unë uroj që kjo ndarje të jetë e butë, jo e dhimbshme, jo me ofendime e kështu me radhë. Zoti Aliu, faleminderit shumë që ishit sonte në Alsat. Faleminderit juve për ftesën.